Qyqek, luj, qyqek, luj, qyqek, erdoni te kalle krejt. Qyqek, luj, qyqek, luj, qyqek, erdoni te kalle krejt. Dhe shpresojmë që në këtë avaz të vazhdojnë në vitet e tjera, kështu që faleminderit Zotit gjithçka në rregull të shkojë. Talent na shtavoj me pas po përvoj ju. Përvoj sa ky s'më po. Edhe thonë kur bëhet talente me përvojën bashkë. Qyqek, luj, qyqek, luj, qyqek, erdoni te kalle krejt. Qyqek, luj, qyqek, luj, qyqek, erdoni te kalle krejt. Mirëmbrëma, që shjene, qa dollë t'jo, hajni mirë. Mirëmbrëma krejve që guzdo është të të vënishit. E nisa me humor, sepse me humor edhe me gjanat bukra dhe pozitive dohet edhe më u përmbyll këj vit 2025. Po, këj vit 2025 në kundet më u përmbyll pa një histori shumë të lezetshme, sidomos në këtë edicion qendror festiv të vënjë, e që bashkë me mikën time Driasën, jemi vesh sot kuqeze, kom flamurin. E në mesin toni kemi dy në fakt për artistave që në ardhë kafja, liresht, më në shmarë më masjel kafe dhe se pa kafe. Jena në një vend shumë të mirë, jena këtu në Luxor, edhe po më duket që tojnë edhe kafe t'i bëjnë shumë të mira. Dirasa, e ke provu kafen ajo? Qa ka obiliqit keqa? Po është obiliqi, është edhe Driasa. Thash që është e rrallë me po artista që i mbjetojnë kohës, sidomos kur konkurenca është jetë e madhe, po në kranë tim të djatë dhe në kranë e Driasës të majta ka vi bjen, janë dy prej vllaznëve shumë dashtën, shumë të kërkumë, që nuk e di ku e gjetën kohën më në orë sot, se janë full me ahengje dhe dasma edhe për vitri, edhe na që gjetëm. Që Taulantin kreten jeni, Andi sot nuk është edhe shumë disponim, së është pak me grip, pak pa qep, po s'ka lidhe sot ka me na dhona atmosfirë shumë të mirë edhe kemi me fut gjana shumë bukra, Taulant edhe Andi faleminderit shumë që pranut, e bona pak me humor, me hajgare, me ju relaksu pak. Përshëndetje edhe për juve, spari faleminderit për ftesën dhe mirë që ju kemi gjetë. Mirë se në ardhët, pak si me zërë, po hajtë. Jo, absolutisht. Po jajkare. Ty kam shoqe ko gjama ti. Një jemi mati. Driasën tash për shoferat parë, jemi ishu njoftum. Dhe besoj që kemi me zhvillu një intervjist ko gjë interesant. Po besoj që po. Që shukon këj vet Taulant? Sa u kanë veti ladhë, që po më doge që me gjdo person që po ri po thojnë që u kanë një vet pak pa lidhje, pak si pa qep, për ty që shukon kështë? Aktiv sa dush? Viti ba që shemën të veti. E vërtet. Për mu ka qenë ko gjë mirë. Faleminderit Zotit, spari kum pas shëndetin, familjen mirë, po edhe puna ka qenë kogja mirë. Si jemi ndalë asnjëherë dhe shpresojmë që në këtë avaz të vazhdojnë në vitet e tjera, kështu që faleminderit Zotit gjithçka në rregull të shkojë. Andi për ty? Për mu hani lëllë, se na dy dam jena. Ja, për mu njajt normal, ka qenë një vit i mrekullueshëm, barra çdo vit më shumë po shtohet, normal. Po punë sa më shumë, po pja bojmë rizmetin të mu duk. Nice. Vlen me cek për këtë ju vishë dashur që Andi për një me vlen mu lavdru për këtë pjesë, se kogja i rria ka njësë këti zanati, po thonë, kur e kim susin e mirë, s'ki qare pa ja njësë. Taulant, që shke kjo ndjena më të bashkan gjithë edhe vla, unë e thash që është ka një diçka veçantë sekrete kanë darë zonin tanë, vazhdojnë me darë zonin tanë, po kur i një ba një dyshe fantastike, po më ne është ba edhe aloma e mirë, kjo pjesa që me shku ku do bashkë. Sa ta kanë dimu këtë pjesë Andi? Unë Erdonik ndjenje kom pas prej që kom fillu me muzikë, se kom pas edhe banë tjetër Ekzonin. Ekzonin, e përshëndesem edhe Ekzonin. Edhe na përshëndetëm shumë. Po tashti kur mu ka bashkan gjitë dhe vllai i vogël në këndim, do me thonë është një ndjenjë për mu që s'muj me përshkru, nuk di me të thonë diçka me fjallë. Ma kanë dimu shumë, si në për darsma, si në për ndramje, si gjithçka. Po më bjerë një që po batët maj mirë se unë, edhe i nati nuk kom të këtë kur, inshallah veç e shohët e para dhe ma naltë se vetë. Me një intervjist, Taulanti Vili ka thënë që Andi ka talent shumë ma shumë se te. Sa mirë, sa mirë. Qa me ndën të Andi për ka? Talent na shtavoj me pas po përvoj ju. Përvoj sa ky s'më po. Edhe thonë, kur bëhet talente me përvojën bashkë. Sa do më që me pas talent kur s'është pjesa e punës ose e përvojës ma tutje, nuk vynë sang, kështu që qa me thonë këtë pjesën për ty? Edhe përvoja bënë, të zhvillu. Të regojnë pak që shukon pjesa e verës, Taulant, sa u kon e ljatëshme,
ke qenë shumë dasma, shumë qifte ta kanë besu zonin tanë, zonin e ju, në fakt. Bashkë gjithë me ta Holandin në karo kështë ta është logariti ty, dy ishë kjo logariti. Spari du mi falenderu gjithë, jo veç vite 2025, po dhe gjitha viteve tjera prej që kom fillu me bo muzika dhe jam aktiv në për dasma dhe hengje. Du mi falenderu shumë, sepse për ime është një ndjenë që kur të fëtën dikush për gjithë ty në këngëtorëve që jemi bosët, është kogja privilegj me këndu në darsët. Ndrysh është mramja, ne, artjetër shka, po dasma është shumë e shajt. Edhe ka qenë viti shumë i mirë, numra s'po japëm se është kogja, është keq, po ka qenë shumë i mirë edhe kemi kalu perfekt, nuk ka ndodhur asnjë ekses më i vogël, edhe besoj që kështu ka me vazhdu. Shumë mirë, perfekt. Ande për ty, a ka në latëshme? E latëshme po, normal, për çdo këngëtar, po pak si këngëtar. Po të shumë anku edhe të pak. Si gjoj ma i ri do në përvalu pak ma shumë. Po normal, na jena dy në skip. Tonë e plak, po të përdo. Djalli i ri me ta Holland. Po është ma ndryshe kur t'jem dy këngëtar në skenë, gjithë i një njëri tjetrit, nuk ka që e njim shumë lodhin. A ka diçka në një moment veçantë prej darsma të kësaj vire që kishin nda me neve? Diçka që i ka bo ma të veçantë, a i kum po më ka ra me shkun shumë darsma në këtu vitet e fundit edhe jem përthuajse njëjta rutinë. Hyrja e qiftit ose diçka, që ka pos diçka ma speciale, në ashtë darsma që keni këndu kësaj radhe? Por vesti edhe ti shumë mirë për thu që gjithmonë dasma është dasëm, gjithmonë shka njëjt, diçka me na ndodh as për keq, s'na ka ndodh kur gjë dhe inshallah nuk ndodh kur asnjëherë. Për mirë, do me thonë dashmat më të mira në botë besoj që i kemë na shqiptarë. Cila trevi bën pak më mirë, se ju dhe ju bjanë me shku në për krejt trevat shqiptare. Në intervista tjera, unë vetë jam me anë të Ana Morales. Po. Po, Prizreni dhe Gjakova i kanë dashmat pak ma Pak veçantë. Nivel pak ma veçantë. Pastaj vjen Gjilani, e tani vinë këto tjera. Veçpak. Po du je Ferizaj Prishtinë. Se kështë të thonë Ferizajnë, s've Jo, përmen, po kështu i Ferizaj dhënë. është shumë atmosferike se po jëmë pyetur Ka të qena pare libre Ferizajë. Që bëjnë një pikë për shembull te Prizreni dhe Gjakova nuk ka darsë me 300 ose 350 persona. Janë gjithë mbi 500, 550, 600. A kupton, janë darsma për me bëhen shumë darsma gjigande. Edhe organizimi do të bëhen pak ma tjetër nivel ku janë 600 persona mrena. Edhe shija muzikës dallon prej anës tjetër të vendit. Në Gjakovë kanë muzikat pak ma qytetare, Pak ma me rë. me rë. Jare.